Gulaku Gu Europian është emëruar ekspozita e hapur në ambasadën e Hungarisë, ku pasqyrohen momente të diktaturës komuniste. Në bashkëpunim me Institutin e Studimeve për Krimet dhe Pasojat e Komunizmit në Shqipëri, në ceremoniu theksua përballja me të shkuarën. First of all, zëvari duhet të kuptojmë dhe të përballim me komunizmin dhe diktaturën. Fillimisht duhet ta njohësh armikun. Regjimi komunist ishte një sipërmarrje kriminale. Ideologjia dhe manifestet e tyre ishin eliminimi i pronës private, lirisë, shkatërimi i familjes. Sjelljet e asaj periudhe u theksuan se shihen edhe sot, 34 vite pas rënjes së regjimit, ndaj u kërkua më shumë angazhim në edukimin e brezit të ri. Jam skeptike se si do të ndryshojmë për të ardhmen dhe si do të përballemi me këtë në Shqipëri, me brezin e ri që po shkon përpara pas një memorie. Kemi brezat e vjetër që po vuajnë nga humbja e kujtesës ose nuk duan të kujtojnë. E gjithë puna që po bëjmë duket ndonjëherë si e pavlerë. Në ekspozit morën pjesë të ftuar nga trupat diplomatike në Shqipëri dhe institucione të ndryshme shtetërore.